Angel Dax. Unë nuk i shoh dot si çiftat ato dy. Dgjoj, te pijemi mesare ndërkohë takoj babën ai. Po më takoj babën. Shikoj se edhe ulsi takoj mamin tim, edhe babin tim, po kur dolëm pastaj. Mori dha atë letër. Harroj. Pijemi mori dha atë letrën e puthjes me pështym se jemi dhe mëngjes o zot. Përgjithsesi, moj, po ashtu e ka shkruar. Ata e bëjnë, më thoni mua. Vazhdoj. Ndërsa Angelin edhe Daxi nuk e di pse nuk i shoh dot si çift. Sa? Sepse Angeli është shumë ekspresiv, është shumë karakter i fortë, i hedhur, shpresë, ndërkohë që Daxi është i qetë, i mbyllur. Ndoshta kjo është arsyeja pse ata mund të funksionojnë si çift, se balancojnë njëri tjetrin, por në sytë e mi nuk i shoh dot. Mbase jashtë mund të jetë ndryshe, aty brenda ashtu nuk shikoj. Është e fortë dhe në fakt mund të jetë shumë e butë dhe e brisht në brendësinë e saj, në intimitetin e marrëdhënies që krijon. Të bëhet që të ketë partner një person që është i butë, që i jep paqe, që balancon. Po sa në krah ka këtë. Se imagjinoj do të Angelin për shkak me një tip si vetja vet. Mirë, sigurisht se një tillë duhet që të të zbusi pak siç je. Mendoj. Po ç'ish me kjo? Jo vetëm ne shqiptarët i kemi këto teori. Edhe ty të zbuti, ha. Se e kemi gati këtë. Këto teoritë e zbutjes vetëm ne i kemi, se ti je fort, je më fort që zbuzit që tul që pse? Jo, nuk ka formula në çift. Ska formula, po. Unë thash këndvështrimin tim. Tani ndoshta ata mund dalin çift në funditës, po Angeli ka thënë tekstualisht që ne po diskutonim dhe jashtë, unë dua t'ja dal vetëm me këmbët e mia dhe. Po pra, nuk do të marri as vëmendje si çift, le të themi, as të hiqi as marri dhe në një farë mënyrë ka thënë që s'dua as ta ndikoj. Duat e cibet me këmë të mija. Në fund të ditës, as kush aty brënda që tentoj të bëj qift apo u bëj qift, nuk është ja pa hajrin, le të themi.